nuk i kanë bërë mirë logaritë fëmijet, sepse disa kamera sigurijet zonës, kanë parë që automjeti ishte parkuar në atë zonë, në një orë të pasa në datën një mbëdhjet, pra një ditë pas vrasjes, në të këdhirë, në orën 4 e 10 minutat më nëgjesit dhe të kësa shkon të pikrish në këtë zonë që nga një automjet tjetër. Me antë të targës automjetit tjetër, pastaj u zbulua personi cili i kishte të borç automjetin dy vëlezërve të viktimës, pra Hysenit dhe Amarildos, për të quar automjetin të rratje dhe mata automjet u këthenin një në këthyr, banes. Kjo kërës, person kërës, të okay. shmarë pyjete, por nuk ka patur përgjësi, sepse nuk e ka gjithur për qëfarin duhe makina. Një shok dhe ja ka dhenë. Dhe nga kjo moment më pas, pa? fmijet janë vënd për balti fakti, më pas më antë të teknikave uh, policore, e para është thyër hygerta, e sila ka treguar Uh, për njarën dhe më pas edhe Hyseni. Uh, Ajo që farë shtonë mendimin kriminal, është fakti që pas vrasjes, uh, jo vetëm që janë kujdesur për të buluar gjurëmët, uh, për shumbull uh, në sepse media është publikuar vëtëm groba që është hapër. Nuk kam padur akses që i koj edhe video se si ishte bështjel trupi e tjerë me ratë, por që nuk besoj që përbën interes për opinionin po, publik. Që, po Qëfar që kishte të dyshim jo, në gjukimin tënë, edhe tek bështjelja e trupit? Uh, ishte, uh, se nuk, nuk mund shprejmë profesionale, po një loj mumifikimi i, i trupit, pra me disa uh, shtresa e tjerë me rad, në një gropa ishte apur në një, uh, një si përfaqe po themi dhe thëllësi... 110, uh, uh, 110 cm. 110 uh, cm. Godja relativisht pra një, një, një varim të toja unë uh, i cili më pas për të humbur gjumët, sepse kështë padur frikë që ndoshta policia do të kontrolën dhe në banesë. Dhe qëfar kështë më bërë fmiët? ishen buluar pikërisht gropën e hapur me dy plaka betoni dhe si për ishen hedhur edhe kashtën që përdojnë pikërisht për, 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 për baktit. Nga anë atjeder, janë